Ok, kuptohet që ide... Nuk të duk si provokacion ndaj Vučićit, si shprehje... Ashtu duk. Shiko, po të shikosh ambasadorin e Beogradit, Amerikanë e Beogradit, edhe në Kosovë, edhe ata kanë bërë qëndrim me polici keq, polici mirë. Që do të thotë, të dy flasin për të dëgjuar mirë në veshët e audiencës lokale. Po të shikosh deklaratat e tyre duket sikur nuk vijnë nga e njëjta administratë, sepse i referon audiencave të audiencave të ndryshme. Ajo çfarë du të them është që ka një tolerancë ndaj Beogradit, ndaj Serbisë, po, me shpresën që do ta afrojnë, do ta afrojnë, do ta largojnë nga Rusia. Nuk e di nga buron kjo shpresë, por ne që jemi lokal në rajon dhe njohim rajonin, e dim që është nonsens, sepse kjo nuk ka për të ndodhur. S'ka për të ndodhur. Lida, a duhet të shqetësohemi nga prania e ushtrisë serbe? 60 sekonda. Në vijën kufitare midis Kosovës dhe Serbisë, janë rreth 50 repartë ushtarake serbe aktive, që her pas here bëjnë patrullime edhe në afërsitë të territorit të Kosovës, ose si pas asaj që është ndarë nga marveshja e Kuvanovës. Bugjeti vjetor i Serbisë për mbrojtjen është rreth 1 miliard euro dhe kjo është konsistent në 4 vitet e fundit. Pra, blerja e armatimit ofensiv do të thotë që ata përgatiten edhe për skenar që nuk janë dhe aq pajësor, jo vetëm në raport me Kosovën, por edhe me Republikën Serbska në Bosnjë Hercegovinë. Pra, do të thotë që Vučići përdor retorikën e policit, një policit keq, që është një teknik që përdoj qysh nga Jugoslavia e vjetër e Titos që të merte lëshime nga përëndimi, por mendoj që ajo ko ka përfunduar dhe aji tani ka dalë në tregje, ndërkombëtare duke shkuar dhe kërkuar alianca deri në Kinë, duke bërë dhe deklarata kundër Tajvanit, duke, se them, prononcuar për çështje që nuk i takojnë realisht një lideri lokal balkanik. E vetëmja rrezik që mund t'i kanoset Kosovës është skenari i Krimes. Pra, infiltrimet milicive apo të terroristëve të përgatitur nga shërbimet sekrete ushtarake apo civile të Serbisë për të infiltruar në popullsinë rreth 30.000 banorë që ka veriu i Kosovës dhe të mobilizojnë banorët lokal, të kundërshtojnë policinë, të kundërshtojnë forcat e KFOR-it dhe të bëjnë separatizëm apo secesionizëm të atij territori duke si them, duke thirrur mëmën serbi të ndërhyjë për t'i mbrojtur në një rast. Po këto skenare janë si them, janë çmontuar, sepse edhe ajo që bën Albin Kurti duke shfaqur ato video dhe të fotot, është një teknikë që po përdoret dy vitet e fundit në shumicë nga përëndime apo nga inteligenca përëndimore. Pra, shfaqja atyre video e foto bën nga dronë super sofistikuar, nga satelit që mund t'jenë amerikana apo përëndimore, për të shfaqur aktivitetin. Të njëtën gjë